Ah, bravo, thua ja që. Po rekrutohet ai. Thua vlla aty në. Po vetëm ai. Vetëm një banuar mund të. Po s'ka gjë le të futet. Po shkon te grupi tjetër, kush do i jetë pishin pastaj? Nga grupi aty. Ai që straton te grupi. Bardhi. Pas ka pyet. Pas ka pyet. Edhe vetëm një banor mund të rekrutohet nga grupi tjetër. Kam gjetur tre cigare që i lan. Është një ajo. Si gjeta sot në poshtë kulturës. Si gjeta sot në poshtë kulturës me cigare. Ja, 20 pikë. Pa fund, ku po pastroja. Hedhur atë. Ke çak më ti? Kanë nga drejka kur po. Do lash atë. Po, bardha. Mirë që janë. Vera nga tre nga xhevi. Ishin 2000. 2 gjeta. 2. Një gjeta më bora. Shumë s'ka gjë. Tash ishin nga kanë cigare, nuk do. Francesco. E, si se shë drejt, se unë gëllë vetë me i misën në me e parë. No, no, Francesco në rekrutu. Ti se lëpë, ti do rishë me i misën se gjuna për shgruja. Gratiano. Gratiano, fejtë, të bëjt leje, që më zgabon. Ka qenë mikrofonin. Mas bukri si vishet dhe ma lyni gljullin në mënyre në matë mirë. Se nuk e ka problem. Në tanga, në tanga. Qa e të thonë, bre? Tanga, po anë një skolidhe si aktor dujna me po. Në tanga, që tjena të merit, diçka të bukur gjunja për mi, edhe ma shtini me këtë belly dance, gazi veç me nej. Ljudna. Bojnë që dojnë. Ja se na shtini neve si qenë. Jo, unë së bojnë. Jo, a i na shtini, a i tha. I tha kyrë në bësi qenë. Neve, Juli, ne kemi i shtet të afer. Pa që kemi komisionet të tona. Dhe që këtu ka drejtësi. Qera rakomative. Këtu ka tipi që ka drejtësi. Ej, Graciano, e këtë ti ndorje. Po, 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 A që bëhe kolegjane? Se aty su bëhe kolegjane, përndaj u bëhe nesh. Dhe u arë që u brekë. Hajde, hajde për të njerë dhe të të Trupi vetë, atë lokë, se atë të ka të mos gjithë në prapë. A, oke. Oke. I përkave me qërë, më posi? Dhe dorë. Po e talove me qërë? Ja. U lovë, u lovë. Gjitë e bërë një Edhe ves, edhe ja vi. Jo, ti gjë të bosh, ti po më ra. E pa dhe, mos e bëj shikoj me syva, shkoj me na. La lehtë të shoh do. U shikoj të bëj shikoj me syva. Ta ndaj duar u bash. Provokati ju deda.